Jemi sërish në Breaking, në studio kam juristin e njohur Shlirim Gjata. Gjithashtu në një lidhje direkte jam me gazetarin Reldar Dedaj. Na bashkohet në këto momente edhe Flogert Muça nga Lexo.pl. Përshëndetje Flogert, mirë se vjen në Breaking. Do doja t'i thoja përshëndetje dhe një pyetje Flogertit. Flogert, po diskutonim në pjesën e parë të bisedës sonë pikërisht në lidhje me shqyrtimin që do t'i bëjë sot gjykata e lartë rekursit për heqjen e masës së sigurisë ndaj ish-kryeministrit Berisha. Do doja një koment fare të shkurtër për të kaluar në një pjesë tjetër, po. Është proces i cili duhet pavarësisht deklaratave politike të doktorit, fakti që avokatët e tij çojnë rekursin dhe i njohin institucionet, për mua është lajm i mirë. Pastaj vendimet e gjykatës janë vendime gjykate dhe pak kemi për të komentuar mbi to. Okej, kalojmë tek mandati i zonjës Gjaçka. Atëherë, shumë shkurt edhe për efekt kohe. Së pari, kemi dy të meta nga vendimi i gjykatës kushtetuese. Një, duhet ta zgjidhë vetë. Gjykata kushtetuese kontrollon parlamentin, jo parlamenti gjykatën kushtetuese. Po ne jetëm kështu, i jep e merr. Kjo ka qenë fiks konjunkturale për ta sjellë çështjen deri këtu. Në bashkëpunim të kryeministit me gjykatën kushtetuese. E dyta, duhet i cakton të afat. Tash këtu mos na bëjnë dot, tash flasim si jurist. Duhet i thoshte zotëri, e ka ligji gjykatën kushtetuese dëruar të zbatojë kushtetutën. Ligjin organik, kodin për të nësikin dhe ligjit të tjera. Edhe nga parlamenti, fakti që në vendim nuk kishte një afat. Po pra, duhet i thosht e parlamentit, brënda këti afatit duhet të shqyrtosh. Detyronatë, sa është janë detyru se vendimet. E treta, gjykata kushtetuese i drejtohet këshillit Evropës. Ska nevoj me dale janë këshillit në konferencë shtypi. Kujti qahet, s'po zbaton vendime. I referohesh kryetares gjykatës kushtetuese. I drejtohet këshillit Evropës. E dini se po mos zbatojnë vendimin e gjykatës kushtetuese, na pezullojnë nga këshilli i Evropës. Dhe bie poshtë tërë marrëdhënia me BE-n pastaj. Megjithatë, të kthehemi tani tek parlamenti. Nuk do ta jap Rama sepse është në marrëdhënie korruptive me familjen Gjaçka. Sepse në atë tokë publike që është dhënë për efekte strategjike kësaj familje, është edhe ai se nuk ka mundësi tjetër. Nuk do ta jap atë. Çfarë shkelje shkati se po lahen me një kryetar bashkie, jo se s'ka dorë, po është i fundi që në këtë çështje që duhet ishte arrestuar ai ose duhet ishte hetuar. Çfarë kemi aty? Së pari, ke konflikt interesi sepse i ke dhënë titullin strategjik kur ke pa bashortin të ministrës me një VKM ku kjo ishte antare, një shkelje ligjit të konfliktit. E dyta, në një tokë publike me falsifikime që kishte detyrimin ta hetoje dhe ta auditoje nga kryetari i bashkisë e deri te kryeministri. E treta, kur paraqet projektin strategjiku për këto tokat në Bregdet, përveç që të marrin leje, në ty miratohen ato që sot quhet Këshilli Kombëtar, ai që është quhet Këshilli Kombëtar Rregullim të Drejtues, sot është quhet Këshilli Kombëtar i tokës ku tun ku kryeministri drejtues. Ka audit. Ka dole si e morë ti këtë tokë këtu që po bën to investime strategjike? Ma ka shit filani, po ai sepse ka vendime nga gjykata jonë e lartë, unifikuese, kushtetuese dhe Strasburgut, je i detyruar të kontrollosh origjinën e pronës, nga ka ardhur kjo pronë. Jo këtu opshe, na merre ti dhe shko. Të gjitha këto shkelje i bëjnë bashkëfajtor nga kryeministri, familjar strategjik ministër me bashkëfajtor dhe dertë kryetari bashkisë, kush ka firmos atje. Kështu që nuk e jep Rama mandatin e Gjaçkës, është vetë brënda. Kjo ishte... Flogert, çfarë do ndodhë të enten? Duke qënë se këshilli mandateve është mbledhur 14 muaj pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Tani, që është vërteta, unë nuk jam jurist dhe jam i predispozuar të besoj juristët, në të trasë dhe zotin Gjata. Unë nuk e di, por besoj se një lojë si që partia demokratike apo opozita ka juristët e sajtë cilët shohin vrimat e ligjit, hendeqet e ligjit për të shmangur, për të zgjatur e këshume rafë. Edhe partia socialiste ka ekspertët e sajtë të ligjit, sigurisht, të cilët shohin mundësi të ndryshme ose hendeqe që mund të ketë ligji për të zgjatur apo për të çuar në seancë apo për të kaluar në një opsion tjetër çështjen e zonës Gjaçka. Pra, nuk di ta them nga ana e jurisprudencës sepse do duhet një jurist, qoftë ai i pavarur apo qoftë një palë politike që të ballafaqohen dy jurist mandej për interpretimin e kushtetutës të ligjit tek shumë radh. Por ajo që unë uroj të ndodhë është që juristët e gjitha palve
të shohin mirë ligjin, sepse ky parasysh që në çdo rast çështjet në momentin që janë të ndërlikuara nga ana ligjore dhe ka shkelje flagrante të ligjit, është mandej spaku i cili e bën atë vrimën edhe më të madhe. Pra në qofë se bëhet një mbrojtje e gjashkës padrejtësisht në parlamenta ku dihun të qfarë, dhe spaku nga nga tjetër verifikon dhe bën hetime si që po i bën për pronat e mëse tash, aty pastaj do ketë një dopje goditje për majorantën, e thënë këshu. Që gjë në rast se gjashka është në faj apo jo, aty pastaj vazhdojnë dhe hetimet nga në spakut, vazhdojnë hetimet nga i bashkëshortë me stadion, ndaj pronës, ndaj kryetarit bashkisë, gjitha bashkë, dhe do dali një konkluzion një cili do e nëzirë i majorantën shumë keqë. Kështu që nuk di të ta them fix çfarë mund të ndodhi të njëjtën, sepse se cila palë ka interpretimin e saj, gjyqësori ka shkallët e ti, politikisht mund të sulmohet gjithë ditën Olta Gjaçka, siç këtu kemi dëgjuar sulme pa fund për Bashën, për Berishën, për Metën, për Ramën e kështu me radhë. Patjetër zonja Gjata. Zonja Gjaçka ishte antare e qeverisë, ishte ministre kur ka firmuar ZVKM-n që burri i saj të marr statusin e investitorit strategjik. A shkelë ligjit kjo? Bi konfliktin interesit. Kaç s'ka nevojë për politikë. Jam dakord. Dakord, e mor. Ana tjetër. Po nuk e kam me Juve personin, po e shtroj në publik. Jo, patjetër, ne për publikun flasim. Nga ana tjetër, pala tjetër mbrohet duke thënë që nuk ishte bashkëshorti pronar, por ishte një person tjetër. Por ka marr statusin strategjik, o i nderuar, ka marr statusin strategjik. Ishte lidhje, por që nuk ishte direkt bashkëshorti, ishte një person tjetër jashtë vendit që ishte Kunata. Ja ka kalu kompaninë Kunata, të lutem. Po tani ti, zotë Gjata, politikisht dhe de facto ti mund të kesh të drejtë. Por ti e di më mirë se unë dhe se Reldari dhe se Fiori që ligjë është skrupulos dhe ndryshë nga koha e munizmit, këtu ka hendeqe që mund luash me ligjin dhe mund t'i shpëtosh ndëshkimit ligjit, thjesht se nuk je ti direkt, por është Kunata, fjala vjen, e kupton? Pra, duhet ndajmë akuzën politike nga ajo penale. Penalia është një gjë e cila është skrupuloz nga ana ligjore. Politikja sigurisht që t'jep mundësinë që të ngresh retorik politike dhe unë pajtohem me ju më. Nuk po e kundërshtoj këtë. Por gjithsesi, ajo që unë dua dhe loboj modestisht me zërin ti modest, është që ne ti përgjigjemi dhe ti bindemi dhe ti njohim vendimet e gjykatave. Unë kam besim, futem nga ata pak ndoshta ose shumë shqiptarë që e besojnë spakun, dhe unë kam besim që spaku do bëj punën e ti në raport me këtë çështje. Do flas dhe Reldaris, okay. Sepse e kemi në një lidhje direkte, po Reldar të kërkoj ndjes për pritjen. Jo, s'ka zgjë, përkundrazi e shoh një debat në kuptimin që vërtet dakord ne jemi me vlerë, shumë me vlerë. Por duhet të kuptojmë diçka Fiori tani, sepse edhe ne dalim nëpër studio, dalim në disa studio realisht dhe bëjmë sigur këtu gjëra tani janë vetëm procedurale, janë vetëm ligjore, janë vetëm dhe kapim ca cene të ligjit, jo, cene këtu nuk funksionojnë në njëzë. Tani du t'i themi pak gjëra të troqë, nuk ka kjo qeverisje për shkak edhe jetë gjatësis madhe në kohë, është po jep shenja të degradimit total tani. Ne shojmë gjdo sektor të saj, në gjdo ministri, pushtet lokal, pushtet qëndror, po bin pre e drejtësis, po janë pre e drejtësis, po goditën tani. Dhe si ka mundësi që bjen e gjithë kështjela, është e kalbur dhe qëndron qatia, qëndron në gjatë, pa u shembur, ku është shembur e gjithë shtëpia ka rënë. Si ka mundësi që këtu korupcioni nivellet vogla është galopant, dhe krerët lartë janë të pastër. Nga është për frimzim. Nga është për frimzim i ki korupcionit. Që në kipë se në do më dhe në vjen turp dalim edhe për studio televizijet dhe një të bëjmë që jo imuniteti, pa pak rëndësi ka imuniteti në syte e qëtarëve shqiptarë, këta janë të diskredituar totalisht. Këta janë që shëndruar një organizat kriminale cilët përluftojnë të bajnë njëri tjetërin loj, por në thejnë janë të diskredituar sepse qëfar përbëjnë këta? Qëfar përbëjnë? Këta është kartë shoqëria shqiptarë ka arne një pikë cakuar ku kjo kast 30 vjeqare cila ka ndarë pushtetin për 30 vitësh.
Dhe pse jam unë i irrituar dhe nuk e pranoj dot anatimimin që bëhet drejtësisë së re. Sepse përpara që të krijohej kjo, kishin një drejtësi e cila klasa politike ishte në paqe me të. Nuk e sulmonte askush drejtësinë. Keni parë ju një deklaratë që të godasin Adriatik Llallën, kryeprokurorin e përgjithshëm, ta kritikojnë Adriatik Llallën, i cili ditë çdo vjesh do thotë do ketë një peshmand, do ketë. Kur unë Adriatik Llallën s'kam lënë gjë pa thënë për të. Ti ka mundsi tani kjo klasë politike en blok, majtas, djatas, godasin spakun. Çfarë duhet ta tregojmë ta? Çfarë janë kaq të zgjuar janë ta sa ne nuk e kuptojmë asgjë? E kuptoni ju që sot të bësh i pasur ti je biznesmen e përcakton qeveria. Po ku ka botë që qeveria të përcakton të bësh biznesmen i madh ti? Investitor strategjik e përcakton ka shteti se kush është investitor strategjik. Orë zotëri, hapni alternativë, hapni konkurset, hapni të konkurojnë njerëzit. E keni parë që për të shkurt të fshatrat turistik bën rrugë, bën tunele, bën drejt, kurse rrugët kombëtare, ndërkombëtare të Shqipërisë me zor po ndërtohen, edhe kur ndërtohen është një 10 fish më i madh. Po ky është korrupsioni, mos s'ka korrupsioni ndonjë ngjyrë tjetër, surrat tjetër. Ky është. Le çfarë duan tani do t'i themi gjëra troq, sepse nuk mund të bëjmë ignorantin nëpër studio televizive, dhe as me tregu se jemi shumë të zgjuar dhe shumë të rafinuar, kemi lexuar dhe libra, dhe jo kështu edhe jo ashtu. Kjo është thelbi trash fare ta kuptojnë qytetarët. Kjo është realiteti sot në Shqipëri. Sepse opozita duke mos qenë 2 vjet në kuvend, duke mos qenë e shkatruar tashmë siç është. Çfarë këta drejtorë, këta ministra, këta gjëra e kanë kuptuar se këtu është tepsia jonë, është oreksi jonë dhe ne mund ta marrim gjithçka dhe s'ta godet askush. Por harrojmë sepse Shqipëria, sado vend i vogël është pjesë është marrëdhënie gjeopolitike me vende të tjera dhe ka interes forcimi i sistemit drejtësisë në Shqipëri. Nuk është e shkëputur as nga vendet e Ballkanit Perëndimor, as nga Europa Jugendore dhe as nga Europa Perëndimore, është pjesë e kësaj familje dhe ka nevojë pavarësisht vogëlsisë që ka si shtet. Kjo është thelbi dhe duhet ta kuptojmë të gjithë këta. Ne nuk mund të mbrojmë të korruptuarit, nuk mund të mbrojmë një klasë të korruptuarit. Një koment të fundit, po. Një koment të fundit nga Flogerti për ta mbyllur se jemi në limitet e kohës. Edhe një koment të fundit patjetër edhe nga zoti Qeta. Pajtohem me faktin që ka korrupsion në shumë radh, pajtohem me Reldarin edhe për pjesën e drejtësisë, unë sapo e thash që drejtësia duhet njohur dhe duhet mbështetur. Unë shoh që e detyruar apo jo majoranca faktikisht nuk po e anatemon, nuk po e sulmon drejtësinë, po hesht madje kur ka të thajet në duart e drejtësisë, e pamë edhe mbrëmë në median tuaj zotin Velia i cili teksa kërkoi ndjesë ta unë jemi bashkëpunues deri në fund me drejtësinë. Pra sigurisht që këtu ka korrupsion, sigurisht që drejtësia duhet lënë të bëj punën e saj, sigurisht që këtu gjërat nuk janë dhe krejt bardhëzi, që ka i debat të madh, sepse ka punë që bëhen shumë keq, ka punë që bëhen shumë mirë. Sigurisht që ka debat nëse investitorët strategjik janë gjithë konform rregullave apo ka disa që ju shkilet syri, por të gjitha këto i zgjidh një sistem tjetër, i zgjidh një nga shtyllat e demokracisë që është gjyqësori në këtë rast. Kështu që qeveria, parlamenti, njëra bën ligje, tjetra i ekzekuton ato, por në finale kemi gjyqësori i cili nga njëra njihet dhe mbështetet, paktën publikisht në këtë shohim si narrativ. Dhe nga ana tjetër, nga opozita, ka ato qasje që ka. Ajo që vlen në finale është në fund të ditës, për gjitha ato që thot Reldari, që mund t'jen apo jo të vërteta të gjitha, ka dy eksponent që vendosin. Një, gjykata për fajsin, dhe dy, populli për pjesën morale dhe fjallën e mbajtur në raport me. Dhe drejtësia po bën punën e saj me eksponent lartë të tanishëm dhe të shkuarës, ndërsa shqiptarët në zgjedhjet e fundit ose në zgjedhjet e ardhshme do vendosin sërish nëse të gjitha ato që thot Reldari dhe unë kundër njërës palë apo tjetrës janë ashtu në perceptimin e opinionit publik apo jo. Sigurisht për të amnistuar shkeljet dhe korrupsionin nuk jemi dhe nuk mund kemi, se kemi vendosur të jetojmë këtu dhe të rrisim fëmijët këtu. Kështu që kaq është përmendimi tim thelbi.
Floger, të falenderoj shumë. Faleminderit Reldar, zoti gjata duhet ta mbyllim. Jemi në limitet e kohës. Ka një konval, ka një kontradiktë. Lutem sepse kemi edhe të ftuar të tjerë që presin dhe që kanë. Ne ndërhyjmë në bisedë tani, dakord? Jo, nuk ka shumë. Atëherë një fjalë të fundit, vetëm një fjalë të lutem. Ka një kontradiktë në ato që thotë. Jam dakord me Eldarin, edhe me shumicën e 90%, 90% gjërave jemi dakord. Po ka një kontradiktë në ato që thonë. Edhe ka një pranojnë që ka një korrupsion dhe një qeveri që e ka degeneruar situatën, nga ana tjetër thot, ne nuk duhet të sulmojmë SPAK, po kemi besim të SPAK-u, më falë, gjithë këtë korrupsion, qindra milionerësh, e pas kanë bërë këta drejtorë, ish ministra, sa asnjë në pushtet nuk është arrestuar, po gjithë ish që i ka lëshuar Edi Rama, dhe dy personaje që zguzot e përmend kush emri në SPAK, Edi Rama dhe Rion Velis, ata nuk di kanë gjë. Kjo është kontradiktore. Pra ne e sulmojmë në SPAK-un, sepse po bën një hipokrizi juridike duke marrë nivellet e dyta, e treta, për shpëtuar drejtuesit kryesor politik. Faleminderit. Faleminderit, zoti Gjata. Do të kalojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak.